Futini këmbët në qumësht me sodë buke dhe do të shikoni rezultate mahnitëse. Shumë gra kanë probleme me thembrat e tyre që u thahen shumë dhe më pas çahen, por nuk duhet të paguani shuma të majme parash për të pasur këmbë që duken bukur. Mund ta bëni vetë trajtimin tuaj në shtëpi me kosto minimale në vend se të shpenzoni para të majme nëpër sallone të bukurisë. Këtu ju do të gjeni një mundësi shumë të mirë natyrale dhe efektive, që ndoshta mund të duket edhe e çuditshme. Në një enë përzieni gjysmë litri qumësht dhe 2 deri në 3 qese sodë bukë ose thënë ndryshe sodë bikarbon. Lëreni këmbët tuaja të qëndrojnë në këtë përzierje dhe ju do të mahniteni me rezultatet që do të keni. Këmbët tuaja do të jenë të buta dhe thembrat tuaja do të jenë të lëmuara dhe do të duken shumë bukur.